Si të instalojmë Visual Studio Code. Fillimisht shkruajmë Visual Studio Code download në Google. Klikojmë tek linku i parë që na shfaqet. Tani duhet të zgjedhim sistemin e operimit. Unë po zgjedh Windows, ju mund të zgjidhni ose Linux ose Mac. Presim pak. Siç e shohim, Visual Studio Code po downloadohet. Unë e kam downloaduar tashmë, prandaj po i bie cancel, ju prisni deri në përfundim. E qojmë tek Downloads dhe klikojmë për të hapur programin. E akceptojmë licencën dhe klikojmë Next. Zgjedhim lokacionin ku duam ta ruajmë programin, unë po e lë këtu ku është, për ta ndryshuar klikoni Browse. Klikojmë Next. Përsëri Next. Mund të klikojmë katrorin nëse duam të na shfaqet ikona e programit në desktop. I biem Next. Klikojmë Install. Presim sa të instalohen dokumentat në kompjuter. Më në fund Visual Studio Code u instalua. Klikojmë Finish për të hapur programin. Tashmë e kemi hapur programin. Për të krijuar një dokument HTML, klikojmë File, i biem New File, Text File, klikojmë mbi fjalën Select a Language dhe shkruajmë HTML. Tashmë e hapëm dokumentin dhe mund të fillojmë të kodojmë. Na suportoni për më shumë video në vazhdim.